Përveç rritjes së grabitjeve të bizneseve në 2018-ën, u rritën edhe numri i vrasjeve me dashje, sidomos ekzekutimet e tipit mafios. Prej më shumë se 5 vitesh, në statistikat e policisë së shtetit, raportoheshin ulje të numrit të vrasjeve, si dhe zbulimin e autorëve të veprave penale, gjë që nuk rezultoi kështu për vitin e kaluar. Në 2018-ën, u ekzekutuan sipas shifrave zyrtare të policisë 51 persona, një më shumë se në vitin 2017, ku më shumë se gjysma autorëve nuk janë zbuluar ende. Tipologjia vrasjeve mafioze është qetësim kryesor për strukturat kriminalistike të uniformave blu. Në disa ngjarje kriminale të 2018-s janë ekzekutuar më shumë se një person gjatë atentateve, ndërsa në regjistrat e policisë proces verbali është shënuar jo në bazë të numrit të viktimave, por në bazë të veprës penale. Në qytetet e Shkodrës, Durrësit, Tiranës, Elbasanit dhe Vlorës, vrasjet e bujshme janë kryer në qendrat urbane, duke shkaktuar frikë dhe panik tek popullsia lokale. Grabitjet e bizneseve kanë shënuar gjithashtu rritje për 2018-ën, në total 596 të tilla, ndërsa për të njëjtën periudhë të 2017-s shifrat kanë qenë rreth 100 vjedhje më pak. Rënje më të madhe në përqindje të krimeve të evidentuara e mbartin vjedhjet e kryera duke shpërdoruar detyrën, ku rezulton se gjatë 2018-s ka pësuar një rënje me minus 40% krahasuar me 2017-ën. Gjithashtu edhe krimet e pasionit dhe ato të natyrës seksuale, si edhe drogës, ka njohur rënje për sa i përket vitit 2017.